Parashikimi i motit për ditën e sotme 26 mars 2025. Fillime dhe vranësira. Ditën e sotme në vendin tonë, si pasojë e kalimit të një tjetër sistemi frontal drejt territorit shqiptar, moti do të vijojë i paqëndrueshëm. Orët e paradites paraqiten me alternime kthjellimesh dhe vranësirash deri mesatare, ku në zonat veriore dhe veri perëndimore do të jenë më të dendura, duke e gjeneruar rebeshe të izoluara shiu, ndërsa pas mesditës dhe në vijim do të ketë rreshje shiu në të gjithë ultësirën perëndimore, si dhe rreshje dëbore në zonat e thella malore. Ky destabilitet i atmosferës do të na shoqërojë edhe gjatë natës. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënje në të dyja vlerat ekstremale ditore, duke u luhatur nga 3 gradë Celsius vlera minimale shënuar në zonat malore deri në 20 gradë Celsius vlera maksimale, cila pritet në zonat bregdetare. Era do të fryjë mesatare deri e fortë me shpejtësi nga 45 deri në 50 km/h nga drejtimi jugor. Përpasoj, në brigjet detare do të krijohet dallgëzimi 4 ball.